Është kënaqësitje mes ju sot në nisjen e fazës së dytë të këtij projekti madhështor dhe ne si qeveria e Gjermanisë jemi shumë krenar që kjo fazë e dytë na është besuar nga delegacioni evropian, pra po të njëjtë vezbatues Gizit dhe Sidës, pra mezi presim nisjen e zbatimit të fazës së dytë projektit bëja për inovacionin dhe Gizi sa kaq ka qenë në krye të procesit bashkë me Sidën të kësaj përpjekje madhore dhe konsiderojmë vijimin e këtij mandati si një njohje të ndikimit që ne kemi pasur. Si nga ana e shtetit shqiptar, qeverisë shqiptare, por edhe nga ana e BE-s, më lejoni të reflektojmë mbi ndryshimet e arritura që prej vitit 2018 në sistemin inovacionit të Shqipërisë. Pika e parë që vlen është ligji për zhvillimin dhe mbështetjen e startupeve, të cilat ligji është miratuar nga qeveria dhe parlamentet në 2022-shin. Pika e dytë është inkubatori shumë universitar Tirana Incorporated, që është themeluar ligjërisht. Vërejmë gjithashtu rritje të ekspozimit dhe përfshirjes ekosistemit shqiptar në Ballkanin Perëndimor, siç dhe u përmend nga Këshilli Rajonal i Bashkëpunimit në botimin e tij më të fundit. Por më e rëndësishme dhe sa kaq që kemi dëgjuar si fakt, vërejmë suksese në këto startupe. Më lejoni të përmend disa syresh, që është Rubikoni, që ka mbledhur diku, ka nxitur ke kaq 150.000 dollar fonde për platformën e fintechut në Shqipëri, ose Ecotech dhe Bizantri që kanë hyrë në tregun evropian dhe atë ndërkombëtar. Dhe si rezultati tërë këtyre përpjekjeve, Shqipëria po ngrihet në renditjen globale të inovacionit, siç janë startupet Blink, që u theksua qartas në 2022-shin dhe citoj që Shqipëria dhe ekosistemi i Shqipërisë për startupet është një lider rajonal për inovacionin dhe një vend ideal për tregtinë elektronike dhe startupet që lidhen me transportin dhe idet novatore. Është pikë fort kjo, pra që ky treg nuk është i kufizuar në pika sektoriale. Inovacioni ndodh në çdo sektor ekonomik dhe shoqëror. Dhe kjo mundësi, ky shans, na duhet që ta rrokim së bashku për të çuar përpara inovacionin, veçanërisht në kahjen drejtimin e bërjes ekonomisë më digjitale dhe mjedisore, pra të gjelbër, pra ne si Giz dhe si Sid duhet të nxis bashkëpunimin dhe bërjen bashkë të përpjekjeve tona në projektet vijues. Në këtë kuadër do doja të nënvizoja faktin se Gjermania jo vetëm që është bërë pjesë e zbatimit, por ka kontribuar edhe në këtë fazën e re me 1.2 milion euro përmes programeve tanë që është aktiv për sektorin privat dhe promovimin e biznes teknologjisë. Synimi është që në përgjithësi dhe përmes këtij projekti tipik jemi këtu për të kremtuar dhe për të çuar përpara energjinë e mbështetur mbi njohuri për në ndikim të zhvillimit të ekonomisë shqiptare. Qeveria gjermane është e zotuar për zhvillimin ekonomik dhe antarësimin e Shqipërisë në BE. Kemi qenë gjithmonë në krahët të Shqipërisë për 35 vitesh përmes këtij bashkëpunimi dhe do të qëndrojmë së bashku me partnerët tanë.